Edhe pse bujësia është shpallur si prioritet i qeverisë shqiptare, fermerët në zonën e Shkodrës përballen me vështirësi të shumta. I gjendur në takimin ku ishte i pranishëm ministri i bujësisë Edmond Panariti, fermeri Simi Kapedani shfrytëzoi rastin për t'i parashtruar problematikat që hasin këto të fundit në njësinë administrative të Bushatit, ku 70% e tokës nuk ka ujë, ndërsa kanalet janë të papastruara, duke vështirësuar së tepër mbarvajtjen e prodhimit. Ka 20 sa vjet që sa prej shteti, që ja kanë shteti, nuk kena ujë mi 70% sipërfaqes. Shikon molin e Vërbushit, ka shku ujë në cep në cep. Çfarë pengon? Do të thonë kanali nuk është pastruar apo nuk duhet? Nuk pastrohet kanali, edhe punohet me zona. Ka 25 vjet asnjë kanal afër asfaltit nuk ka ujë. Edhe lop me dashme pije vers, një lop, një vaktim me dashme pije ujë nuk ka ujë. Mi vjen që as ka kollim, as ka vadit, as ka gorgjë. Ministri Panariti garantoi se do të merrej personalisht me këtë çështje, si për zgjidhjen e ujitjes së tokave, ashtu edhe për pastrimin e kanaleve kulluese. Ne tash po futemi në sezonin e vaditjes dhe duhet të bëhet ndërhyrje urgjente shumë mirë që ma the, pasi unë jam që jam këtu do të takoj patjetër drejtorin e kullimit për të parë për të bërë ndërhyrje urgjente në kanale, ato që duhen pastruar duhen pastruar, nëse kërkohet të hapen via të reja, kanale dyta dhe treta që shkojnë parcelë dhe ato duhen bërë për arsye se për një muaj ne futemi vaditje. Për një muaj futemi vaditje dhe pasaj uji nuk ka ça duhet sezonin tjetër. Ne na vjen uji në shtator, vjen uji në shtator që s'na duhet gjë. Në shtator ka marrë ministri edhe tregu në e kanë tregun në shtoj, në Dobraç. Unë më parë vinë të jonë, se shkaj me shqitë të regu atje... Për punë të rrugës. Për punë të rrugës. Ne do shikojmë njerë që më shkosh në Dobraç që të kesh mundësi dhe diku këtu afër në pikë grumullimi me i dërzua, ta? Unë po me ndonë serozisht të isërë. Rruga, tregu, ujë, të trejan, të treja dhe unë i fiksova. Për fermerët, sigurimi ujit për vaditën e tokave është i domozoshëm, pasi në të kundër të gjithë prodhimi bujësor shkon dëm. Nga fundi muajit ata nisin vaditjet dhe për fat të keq, institucionet nuk kanë kryer detyrën e tyre, duke i lënë të bllokuara këto kanale.